280 antarë të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike do të zgjidhin sot antarët e rinj të kryesisë së kësaj force politike. Me marrjen e mandatit të antarëve të kryesisë, nga sot përfundon edhe mandati i Komisionit të Rithemelimit, i cili drejtoi Partinë Demokratike që prej kuvendit të 11 dhjetorit. Themelues dhe ish funksionar të Partisë Demokratike si Josefina Topalli, Arben Imami, Florion Mima, ju propozuan antarëve të Këshillit Kombëtar për të qenë në kryesinë e partisë. Antarët e këshillit votuan për një nga forumet më të rëndësishme politike, i cili do të zgjedhë dhe kandidatët e ardhshëm për kryetar bashkie dhe deputet. Në fjalën e tij të parë si kryetari i Partisë Demokratike përpara antarëve të Këshillit Kombëtar, Sali Berisha i bëri thirrje gjithë secilit prej demokratëve të ngrihet në përgjegjësinë e detyrës që mban dhe ta bëj këtë forcë politike të denjë për të rrëzuar Edi Ramën nga pushteti. Ata ju përgjigjen çdo thirrje në 8 vite. Sakrifikuar dhe bën çdo sakrificë të madhe në 8 vite. Pra, e gjitha kjo përbën një detyrim madhor për ne. Ata ishin, siç dëshmuan, në lartësinë e misionit dhe idealeve të tyre, 44.000 luftëtarë të vërtet të lirisë morën pjesë në aktet madhore të këtiri themelimi. Një mesazh edhe për ata që e përdorin mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ky mision përmbushet kur të qëndrojmë besnikrisht në ADN-n shqiptare, kur të hedhim poshtë me përçmim të gjitha insinuatat, sloganet e atyre të cilët vjedhin natën dhe ditën thrasin rroft Amerika, plaçkisin natën dhe ditën thrasin rroft Amerika. E vërteta është se ky është qëndrimi më anti-amerikan që mund të mbahet. Amerika është dheu dhe vendi i vlerave të lirisë. Ajo udhëheq dhe rrezaton si avokat e lirisë mbi tokë dhe kur si mbështetje e plaçkicëve, e grabicëve, e organizatave kriminale që qeverisin në vendet tjera. Ndadhes duhet kemi asnjë kompleks. Shqiprin e bëjnë shqiptarët. Në kuadër të transparencës dhe meritokracisë kërkuar nga ish kryeministri Berisha, çdo vot për antarët e kryesisë së kësaj force politike do të lexohet elektronikisht, ku dhe të gjithë përfaqësuesit e palëve do të kenë mundësi të shënjojnë dhe të shohin çdo vot të hedhur nga antarët e Këshillit Kombëtar. Pas zgjedhjes së antarëve të kryesisë, Partia Demokratike do të zgjedhë javën e ardhshme lidershipin e ri të partisë, sekretarin e përgjithshëm, nënkryetarët dhe sekretariatet.